Laboratori Shëndetje në Gjakov, Natura Terapi, Laboratori dhe Poliklinika Ndriçimi, Buka Tonus dhe Qumështoria Vita. Laboratori dhe Poliklinika Biohet. Çdo ditë më afër jush. P. Gjakov, Deçan, Mitrovice, Prishtinë. Laboratori dhe Poliklinika Biohet. Vizita specialistike nga mjeku familjar dhe mjek të fushave tjera. Shërbime shëndetësore shtëpiake, asistencë përgjithshme në shtëpi dhe spitale, monitorimi pacientit 24 orë në 7 ditë, marrja e mostrave për analiza në shtëpi tuaja, dhënia terapisë dhe transporti pacientve e shumë shërbime tjera. Agaj Medical, kompania mjekësore e shtrirë në gjithë territorin e Kosovës. Kërkesat tuaja janë obligimi ynë. Na kontaktoni në 049-803-350. Agaj Medical. Numri më i madh i sëmundjeve janë si pasojë inflamacioneve kronike në trup. Kurkumini është i provuar klinikisht, antiinflamatori më i fuqishëm natyral i cili eliminon dhimbjet dhe inflamacionet dhe mund të parandaloj formimin dhe rritjen e kancerit. Kurkumini ekstrakt, formulë inovative lëngshme me biberin për absorbim më të mirë dhe veprim 10 herë më të fuqishëm për qetësimin e dhimbjeve dhe inflamacionit. Laboratori dhe Poliklinika Ndriçimi. Laborator biokimik hematologjik, mikrobiologjik, si dhe vizita specialistike. Ushqyerit të shëndetshëm tek personat me diabet mund të jetë një sfide përditshme për shkak se duhet hequr dorë nga shumë lloje të ushqimeve për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak. Fal teknologjisë së patentuar dhe recetës unike të bukës Tonus, personat me diabet mund të shijojnë bukë aromatike dhe të shëndetshme çdo ditë. Buka Tonus nuk përmban miell, por vetëm 100% drithëra të plotë. Është buka e vetme në treg, e cila përgatitet nga kokrat e plota të grurit të mbir. Buka Tonus përmban oligoelemente, të cilat ndihmojnë në mbrojtjen dhe përmirësimin e shëndetit. Përmban sasi të mëdha hekuri, kalciumi, acidi folik, vitamin B dhe magnez, të cilat janë shumë të rëndësishme në metabolizmin e sheqerit. Përmban dhe vitamin E, i cili është një antioksidant i fuqishëm dhe thelbësor për shëndetin e lëkurës dhe ngadalësimin e plakjes. Buka Tonus është e pasur me fibra dhe proteina, andaj është superiore ndaj bukëve të rafinuara, të përpunuara, siç është buka e bardhë dhe shumë lloje tjera të bukëve të cilat janë të dëmshme për personat me diabet. Me bukën Tonus, ju do të shijoni vaktin tuaj të preferuar, duke jetuar shëndetshëm çdo ditë. Hej, apo do një mësafir? Qe e veç pak venin? E ke veç pak qatë gotë? Ljargo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që të nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketë e 1 litrësh. Mësafiri që nuk mungon kur. Të dashur me shtë emisionit Familja Jonë, mirë se po takohemi, prapë jemi kështu të rrëfimi i shtatë i zonjave të forta, zonjave të hekurta, të cilat u përballen me një sëmundje të zorshme, të vështirë, të nxare, por që ja dalën duke besuar, ja dalën duke pasur një forcë të brendshme dhe duke luftuar për të vazhduar jetën e tyre. Kanceri i gjirit një sëmundje tashmë shumë e përhapur në mbar botën, fatkesisht edhe në vendin tonë, por fatmirësisht që shëndetësia dhe anët profesionale të stafit shëndetësor, teknologjia është avancuar dhe kanceri i gjirit po shërohet, sidomos kur ai diagnostikohet në fazat e hershme. Të tilla rrëfime kemi edhe ne përmes emisionit Mbijetova dje për të jetuar sot, ku kemi marrë zonjat që në mënyra të ndryshme u përballen me këtë sëmundje, por ja dalën.
Sot jemi në pe, në shtëpinë e zonjës Shahe Loshi. Faleminderit shumë që na ke prit, zonja Shahe. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit për ftesën. Kam kënaqësinë për kësaj për këtë emision, shumë i mirë dhe shumë i qelluar. Faleminderit. Po mundohemi përmes krejt energjisë të juaj edhe forcave të juaja me dërgu mesazh direkt të gjitha zonjave që fatkeqësisht po përballen me këtë smundje. Unë thash që nëse diagnostikohet herët edhe shërohet, një shembull i till janë edhe ju që megjithëse jeni sfidu shumë më shumë se të gjitha zonjat që kemi pas në rrëfimet, që do ta kuptojmë edhe gjatë emisionit, prapë keni besu dhe keni luftu shumë për t'ja dalë. Ne për shikuesit, ata që nuk njojnë, do të shkojmë kështu gradualisht, prej fazës të parë, prej fazës fillestare, kur ju ishin nën e dy vajzave, edhe njërën e kishin në gji. Aty filloi komplet historia. Unë jam, do më thonë, nga Peja, ndyshe në Pej jetoj, mirë po jam nga Prishtina. Për ndyshe jam edhe punëtor shëndetësor, infermiere, kam punu në klinikën e pulmologjisë ofër 20 vite, që 15 vite pisi u martova këto në Pej, jam e papunë. I përshëndes kolegët e mi që gjithmonë klinikën pulmologjike që gjithmonë kanë dhënë ofër pranë edhe janë kujdes për mua. Vetë fjala, termi kancer, do me thonë është një term mjaft i rëndë. Kjo smundje nuk është aq e thjeshtë dhe smundje e lehtë për ta kaluar. Është smundje, do me thonë smundje e rëndë, është një smundje, si tha edhe ti më herët, të smundje të nxore, mjaft e mfshat, që i vynë disa kohë për me u formu formacioni apo qelizat, deri sa dalin në pa simptomet e para, apo deri sa të shifet me anë të analizave të rregullave të femrat që gjithsesi janë të para që duhet më bë ultrazëri gjirit, e mandej mamografia, që janë caktuar me moshat prej moshës 20 vjeçare, që fillojnë femrat, preferohet që shkojnë doktorat, onkolog, gjithmonë si pas komandimi këtyre ultrazëri gjirit e mash moshës 40 vjeqare nëse nuk ka indikacione tjera me u bo edhe mamografia një herë në vjet apo dy herë në vjet si që kërkojnë mjekët. Unë jam diagnostifikuar me kancerin e gjirit në vitin 2011, do me thonë tash në nëntorë, i bëj 10 vite që jam me këtë smundje. Nuk është shumë, si të themi, mendja njeriu ndë një herë ja merë që do të kaloj kjo dhe ka me kalu së shpejti, mirë po është pak një rrugëtim i gjatë, është një vetëm ata që e kam përjetu në lëkurën e tyre, në trupin e tyre, e din që ka do të thotë kancer, si dhe e familjarët e tyre të cilët përballen me pacientin që kanë me kancer në familja po në shpe. Së pari, dy vajza, i kam dy vajza të vogla, tash janë 13 vjeqare dhe 13 e gjysë, atëherë kanë qenë 3 vjetë e gjysë, 1 e gjysë, vajzën e vogla atëherë e kom pasë ndër prej gjithënjes, dhe ka fillu atër gjithë shka, kur shijet që pas gjithënjës qështë ndryshon struktura e gjirit e femrat, atër fillun të dyshojnë, bënë ultrazërin, atër mamografin, u dash të bëhet biopsia, atër biopsia rezultoj me qeliza malinje, do me thonë, karcinoma duktale, invazion stadi 2. Kur fillove të dyshoja, prisin një përgjigje tjilë, si prite kur të thanë? Me të thonë drejten, nuk e kom parashikuas, nuk ma ka marrë mendje që kom e ndodhë kja. Mirë po, për këtë smundje, njeri ju gjithmonë duhet me qenë me marrë këtë smundje sa me qetë. Sa ma shtruar me marrë, se nëse marrimi me plot pesimizm, me dëshprim, me atëherë edhe procesi i trajtimit, edhe procesi i prognozës e gjitha gjërave ka me shku ma fështirë. Do me thonë e bënë në biopsin, atëherë në biopsi
Un kam qenë që ajo që kemi shku me shokun, e kemi marrë në ordinancë rezultatin e biopsis, edhe un I kom thonë atina nëse kom mundësi ti me ndajt I jashtë, të me thonë të platoja në altë të kurizi, edhe un një më shku kom marrë zarfin e kom hapë vetë edhe kom deshtë me sytë e mi me lexu. Edhe thjesht un e para me marrë vesh mu për ballën, për të për momentin, E kom lexu diagnozën krejt, ka qenë një goditje mjaft e rëndë për mu, pashtu edhe për shokun, për familjen tem. Është një gjë që s'ka përdihet bash lehtë. Mirë po... Shka t'kajnë menë mas pari, vajzat me si vërë? Mas pari është që veç do të me thirë mendjes, edhe me thonë të mbledhe mendjen edhe nuk mundet kjo me qenë tonë, nuk kom e lanë këto në trupin tem. Edhe pse situata ndryshon, e gjitha gjëra ndryshojnë, mirë po në atë moment kujtohet familjat, kujtohet vajzat, dy vajzat e vogla që I kisha, më ndjeje kom bo mastektomin, pas biopsis, mastektomi radikale, atëherë, Pas mastektomis, cikle, gjatë cikle të kimioterapis, kujtojt si sot vajza e vogël që ishë e vogël shumë një vjetë e gjysë, kjo unë shkësha në banjo për shumë për me këthyja, po isha keq, kjo rrike dhe më prëke të progu I banjës edhe më thërke mami adin, ajo tani njërë nënë të shtenë dhe I që tojnë për gjalli, e nënën tjetër Tjetë forcë dhe kura jo, se është shumë shtirë, është fëminë, nuk asë një nonë, nuk ka qëtë milion, për do të me luftu për ta. Edhe mas kimioterapisë, atëherë kam qenë ma mirë. Gjashtë seancë, e mërë. Gjashtë seancë, atë kimioterapi. Kur të gëmë të ulojmi mas operacionit që keme vazhdu edhe me kimioterapi, ke ditë me që ke punu në klinikën e pulmologjisë, ke pas rastin ndër vite me dhonë terapi për pacienta, sepse një infermire, të regëmë si e prite faktin që paga shumë e ke ditë që ka ndohë, cilat janë simptomat pas marjes e kimioterapisë. Unë sora, kështu ashtu edhe, do me thoni, isha pregaditur veç kur fillon me dyshu, edhe desha krejt që shkon stodje dhe rjedhja. Bile desha dhe qëfar protokolle në bas diagnozës komu më jetë. Këtë qene pregaditur? Për asyë se në klinikën e mushkrive, ku kemi qenë atëherë, ne kemi dhone protokollet edhe të gjirit edhe, dhe I so kemi qenë në klinikën e Ministrishën Decis, I kemi dhonë protokollet shumicën e karcinomave dhe të organeve tjera, jo vezhinit. Jo vezhinit. Po, po, atëherë, do me thonë, situata filloj me ndryshu, isha ma mirë, u mundoja mu përpjek maksimumin tem, nuk jo më dëzu, asë herën e parë, dhe pse nuk ka qenë letë, Po, atë kujtohet dita e parë, kemioterapia e parë, para se ta mere kemioterapin, a shkove flokët me pregadit vetën, është ta me dukjen të ndë, a prite, dhe risat të reagoj kemioterapia? Po, në kemioterapia më shku e ku marë ciklin e parë, jam pregadit pëse që kesh, po, ka mundu, po, sora kjo kemioterapia edhe vëzatimi, është individuale, nuk asë një organizëm, asë një pacient nuk e përbalon njëjtë. Disa përbalon ma lehtë, disa ma fështirë, disa shumë ma fështirë. Mirë po, nëse ki atë besimin që kimi a dalë dhe nëse ki atë forcën e mrenshme që do të me gjithë ku është edhe ku sështë, edhe ato e të I kalon ma lehtë. E atër në ciklin e dytë, do me thonë, kaloj I parë I para dytët, atër veç u dashtë mu pregatit për flokë, me hjek krejt, me hjek flokët, me siguru periken, edhe... Vajzat kanë qenë vogla, po atë kanë pytë? Po, po, më kanë pytë, mami qka u bo, mami, po, u mundisha me perikë, mësë më nëzbulu, dhe pse e dishen që nuk I ke pas të I flokështë, dhe pse të vogla ishen,
Po, janë ato momente shumë cikleshme që një femër, kjo është gjëja më e rëndë, për shkakun se një femër kur bëhet mastektomia e gjirit, do të thonë hjekja e gjirit apo amputimi, atëherë një femër e ndin pak më pak femërore veten. Se për shembull flokët bijnë ato thonje për shembull ndodh prishja thonjeve dhëmbëve e tjera këto janë procese reversibile që kthehen. Po. Mirë po kjo pjesa ona kënej ajo nuk e dim. Edhe kjo kthehet, madje edhe më bukur bëhet. Ka shëndetësia ka avancuar shumë, unë inkurajoj të gjitha zonjat që bile këto mos të dëshpërohen, flokët dalin prap. Thonjët kthehen, ndrejshen, vetla dalin, qërpik dalin. Gjinjët ka teknologji ashtë avancuar, shëndetësia, sa që edhe për qef për shkojnë edhe po ndryshojnë format e tyre. Shu që asë kjo nuk duhet jetë një arsye për të demoralizuar, asë njëherë. Është fatmirësisht një prej atyre që mund të bëjnë prapë. Absolutisht edhe ty përdu me të dhonë këtë kurajo edhe këtë motivim, sepse nuk është një arsye për me e mendu dyherë. Po, jo, unë... Në rëndësishme është me e për cilë dhe me dalë analizat mirë, sepse pasaj këto antë fizike janë të gjitha që rikuperohen. Unë mendoj për shumë për moshat e reja, që fatkeqësisht po ka raste të moshat e reja që kanë dhënë dhe tash. Ato është pak ma problem për to dhe pse tash këtë tjetë gjonë ndodhe kështu, se sa për vetën time, për shama, apo të disa tjeve nuk qëm pesh ajo, po në atë onën psikike, ajo ndikon shumë. Po prapë për du me të plëcu aty, me dhonë pak motiv, halame shumë edhe juve, po edhe kitë zonjave që për në ndjekin. Mandej, fëmijet po rritëshin, ju po për cilën të shëndetin, gradualisht vit pas vit e keni qenë mirë. Po, do me thonë, ishte të gjënë regull, vizitat që i kemë në 6 muj, i kemë dikush i ka 4 muj, dikush 3 muj, dikush 6 muj, unë një këmë posë vizitat që 6 muj, atëherë në 5 vjetë, pa u bo 4 muj, në vizitën e ashme që kisha ultrazërin e gjirit, atëherë u ponë aty në ultrazër që diçka nuk është në regull, se radiologëve që insisteke me bo ultrazonin do me thonë edhe ma të thellë edhe kohë ma shumë edhe poshtë që diçka nuk kanë regullë. Bilaj ma përshkrujti në atë njërën që të kanë lidhë këto qeliza malinje, këto metastaza të kanë lidhë bashkë pako e në afru njona me tjetër në sikur po frigohen për dikujna. Po jem shtetë njona tjetërën. Po, edhe pse shumë rëndë është, po apet atëherë, do me thonë, u të diagnostifikova. A po të nëjë simptomë për hirën e dytë, në ndryshim, vetëm kontrol rutinore? Veç kontrol rutinore, do me thonë, ku gjë që qëtin me mendu për shambë? Absolutisht, asë një ndryshim. Po, heq, se në mjekësi, thuhet, ku të kalëm progën 5 vjeqarë, do me thonë progën 5 vjeqarë, kalon 5 vjetë pa posë të qka komplikime, ndërlikime, atëre ke kalu progën. Dhe me thonë, është 5 vjeqari parë, shumë i mirë plus për pacientët që kalonjë që s'kanë asgjë ma. Asgjë, të përsëritë, po. Atëre, dhe me thonë, në 2016, pa i bo 5 vjetë 4 mujë, mu më dule në recidiv metastazat, se në kretë bojnë 2-2, në mjekësi 2-2 nuk pojnë 4 kurë. Të është shkenca e ligje i mjekësi që e thëtë. Atëherë u dashë prapë mua peru për herën e dytë, me marë 25 rëzatime, reze, fillum me krytëm kimioterapi në protokoll ma të rëndë, ma të forë që ishte ma i mundim shëmë. Atëherë rëzatimet fillum këtu në klinike radiologjisë me qukukon në onkologi, aparati punëjke nga njëherë ma shumë ditë nuk punëjke, atëherë onkolog dhe radiolog në edhe në raportin e komisioni që duhet me shku jashtë vendit për me i borë rëzatimet, jashtë që kukës me i borë rëzatimet, atëherë u dashtë me borë një private, me borë gjithë, se nuk duhet më ndërprej rizet, është kohë e caktume kur borë rizet. U dashtë me i borë privat, u kryna, ato ka qenë një procesi gjatë dhe ajë, më ndaj vazhdu me terapi hormonale që është vazhdojt njëherën e parë me tamoxifen, njëherën e dytë me
anastrazol, është terapi tjetër që jepet hormonale. Për arsye se tamoksifeni nuk ka kujpun. Kur u diagnostikova herën e dytë në po të njëjtën anë, të cilën u deshte me operu dhe u deshte prapë me u kthy procedurave të njëjta. Megjithëse unë nuk po duhet të kthy shumë në ato se e di që ka shumë ditë vështira që keni përjetuar dhe po përjetojnë edhe gratë të cilat po na shohin edhe absolutisht unë thash në fillim të emisionit pavarësisht sfidave të shumta që zonja Shahe ka pas, sado këtu me mua e fortë e buzëqeshur dhe po tregon një shembull të mirë se si duhet luftohet për jetën, sepse ne mund të luftojmë për të në me gjitha forcat e brendshme dhe tjashme që kemi. Njëjtën gjë e ke bërë dhe ti edhe unë me gjithson e di që shumë zonja që për nëndjekin e kanë pas ndoshta të përsëritur një gjë të tillë, po njësoj si kur ju. Tregona kujtona për herën e dytë, kur u dashtë me ju hi procedurave edhe njëherë prej fillimit. Një rrugëtim i gjatë për mu, fatkeqësisht. Kila ishte ma e vështira pjesa që me të vërtet me zi e kalove? Fatkeqësisht për mu ka qenë kjo rrugëtim ma i gjatë, se edhe ma i ndëliku, ma i vështirë se të tjerë paciente. Kanë qenë momente të rënda, për arsye se te po mendon që pe kalon një sfidë, një diçka shumë të madhe dhe po mdosh me ju këthy jetës normale. Edhe po mdosh me këtë forcën edhe fuqin me ju këthy, dhe më thonë për të këthejhet të recidivi, nuk është e letë heqë. Tërë në ishën edhe vajzat më të mdoja, ja. Me siguri ka qenë më fështirë dhe përjohë. Më fështirë, më jafë spjegu, dhe pëse gjithë mund, u dashë kemi thonë, se dendet vogla nuk do të aty në invesh një hi këto fjallë të rëndë, se dhe të fjallë ashtë të rëndë, por mendojmë që do të me jetë për para, po mandej 4 vjetë, pasi u bon 4 vjetë, dhe më thonë pas herës dytë, në 2011-2016, tash në 2020 vjetë. Rastësisht, analizat e rregullt a çdo 6 mujore, qka i lypin doktor të onkolog, atëherë fatkeqësisht se ne i kemë do gjëra që në mbesë neve prej kimioterapisë, rezatimit, nuk është lehtë, dyher operacion, dyher kimioterapi, dyher rëzatim, është kogja e rëndë e fështirë. Atëherë, përshkak pagjumësis, e vunë për pagjumësis, e kam edhe hipertensionin e lartë, edhe gjondën tiroide, edhe osteoporozën. Atëherë, në ndërku, e kumbrit një gjondër limfatike, gjondën suprakavikulare, regionin suprakavikulare. Atëherë me njëherë dyshova që diçka nuk është në regull, kam shku të doktorisha Suzana Qavullin, doktorisha jonë, edhe e kemi vrejt me njëherë që nuk është në regull diçka. Atëherë të onkologu, të kirurgu, u dashke me u bo biopsia, përshkak se mas herës dytë, për herën e tretë, ndryshon edhe protokolli, është pak ma fështirë, do të rrugë alternative tjera me gjithë. E bona, mora raporte për biopsi, fatkeqësisht një muaj e gjysë jam mendur për Prishtinë, edhe nuk kam mundur ta bëj biopsinë. Kam qenë të kirurg të lokal, të patolog, të radiolog, të gjithë, po nuk ishte mundur, nuk kam mundësi me bo, për shkak që vendi është ma ndëlikum, është ma i rrezikshëm vendi. Nëse bëhet operacion me hjek, atëherë mundesh, si pas mjekve, me mbet ose në kom, ose e paralizu me nonën e djathtë. A që rëzik a qenë? Edhe atëherë u dashke gjithë që ishë biopsin me bëha. Biopsina nuk mujta me bëha këtu, deturova me dalë jashtë vendit, jashtë titit me bëha. E bëna biopsin, fatkeqësisht dulë me qeliza malinje. Atëherë më shkujtën pathodex, terapi hormonale, edhe më shkujtën rëzatime prapë. Prapë rëzatim, për herën e tretë? Për herën e dytë, se herën e parë... Ke bo vetëm kimioterapi? Mirë po tash, kur bojnë ato dozimetrija rëzatime që matët, unë veç kisha rëzatim për 2017, atëherë mi caktun ma pa grej me marë, përshkak se akumulohet e zatimin e shtë pacientin, nuk është e vajo bashkë
e lidhë se ki lodhë anemi, gjithkosh përpëm me kalon në njërë individuale. Atëherë rrezatimet i kryta në muajin janar, edhe fillova me terapinë Paslodex që më shkruajtën kom fillu në janar. Kjo është muaji i vjetë. Nuk operove herën e tretë? Jo, nuk operova, më thanë mos më operu, se duhet me përcjell gjendjen, për shkak se të provoj me këtë terapi. Kjo është një terapi e zinxhirit të tretë, që është një ndërmatrit, po mendoj që 4-5 vjetë që ka fillu me u përdor, zinxhiri i tretë antihormonalve, edhe për me kjo e bën frenimin e estrogenit. Do me thonë, estrogeni është hormon të femna që i ushqen që lidhë për linje. E kjo do të me konë coku që me bo këto. Fastodex terapi nuk ka në Kosovë. Duhet me përësi qdo erë? Po. E kesh do ditë? Jo, Fastodex është terapi që mirë qdo 4 javë. Qdo 4 javë? Në 3 mujtë e parë, në fillim i ko marë ka 2 herë në mujtë, dhe me thonë qdo 2 javë. E ta shi marë qdo 4 javë. Duhet të shkosh në onkologi për të marë? Në onkologi, gjithmonë. Krejtë protokollet e kemioterapisë, rrezatimit, hormonoterapia, krejtë është në onkologi. Qendra e onkologisë është në Prishtinë, onkologi. Një vend që për të bjenë me shku me e këthyrë kujtimet? Që 10 vite, nuk është e letë, nuk është e letë, po kështo e kemi pas fatin. Fastodex nuk gjendet në Kosovë, nuk është listë esenciale të banave në onkologi, në do me thonë asë Ministri Shëndetësis, ne po do të me siguru këto në njërë private, prej Turqis, në përmes borimeve të njerëzve, më nësirë prej atjet është pak ma të tem, se ndoshta ka njerë povënohet, edhe është e shtrajt. Kjo është e shtrajt, do me thonë është një kost e lartë për qepin tonë. Për asyë se me një pak të profesorit në shkollë mes me tartit, unë pa punë është e pa përbalushme. Po të mos ishte ndima e meqve, dëshamirve, tofërmve, kolegve, unë se kësha ndalë në bënë do të kurë. Për asyë se me keqe është që në Kosovë, nga njerë pacienti e haron vetën, e haron smundjen, duke me ndu që shmi siguru mjetët për me vle terapinë, që ajo është vitale për jetën tënde, është mjaftë e rëndë. Ka bërna në onkologi që në shtrejta, që në listë esenciale e krejtë, mirë po kjo nuk është se jem disa gronë, numër nësak nuk e di që marëm terapi me Fastodex. Pra ndaj unë ju bëjthirje publike edhe lutje publike onkologëve të onkologjisë, drejtorit të onkologjisë edhe Ministrisë Shëndetësisë që të ne bëjnë të mundër sa ma shpejt, sa ma urgent me shtije dhe Fastodexin këtë terapi në listë esenciale të banave. Me që është e nevojshme dhe ka kostet lartë? Kostet lartë. Pra sy se nëse te nuk mundesh me siguru terapin, do me thonë te terapi tjera që i ke morë, ndoshtë a shkojnë dëmë, shkojnë këtë, është e pa përbalushme për gjepjen tonë. Nëse edhe terapi tjera janë shumë atë shtrajta edhe janë listë esenciale siguruan, kështë mund është ta Ministria Shëndetësis me aprovu, me në siguru edhe këto. Zonja Shahe, prej krejt periudhës u bë më shumë se 10 vjetë me cilën po përballeni, me gjithse me shumë forës i keni rritë edhe dy vajzat bashkë me bashortin që ka qenë gjdoherë krahë juve, thate dhe para se të fillonin gjërimit që ka qenë një prej aty në shtyllave kryesore që të ka bë me luftu edhe mja dalë, pa mërësisht që edhe shikimin e ke pas gjdoherë të vajzat. Cila ka qenë pjesa po e them emocionale me fështirë gjatë përbalës me kancerin e gjirit, dhe jo vetëm kancerin e gjirit ju i në sfidu e përmende dhe dyherë tjera pastaj. Pjesa me fështirë, ma e rëndë është kur te në ndërdijen tone, në nëvedijen tone, po thamë që gjdo nëne me ndonë a thu si do të bëhat, a thu që ka do të bëhat, do të gjithmonë me konë optimiste te për, do me thonë, kësë mundi hargjën edhe energji të mrençme për me mujtë mja rritë qëlimit, se
Gjdo në ko qef vojzat e veta, unë kom qef mi po vojzat duke u rritur, duke u shkollu me po sukses pun, me i martu mja u po dhe ndë një bebe në kra, ajo është ondër e imja. Mirë po, unë për tu jetoj, për tu marë frym, dhe luftoj me kretë forcen e fuqin që kam deri në atumin e fundit jetës time për tu. Në sytë e tyre, kur unë nuk jam mirë, atëherë e shoh zhgënimin, e shoh vujtjen e tyne. Mam, a je mirë, qysh je, a donë diçka? Kur jam mirë, kur jam pak ma mirë, shëndritjen e syve tyne, shëgzimin, harin sytë e tyre. Prandaj është mjaft e vështirë, është mjaft e rëndë. Bashkëshorten e kam gjithmonë kohën tem djathtë. Ai çfarë do situatë gjithmonë ka qenë engjulli jam mbrojtës nënën tjetër. Në gjitha aspektet kur vetëm nuk kum kalon. Dhe falenderoj Zotin që e kam. Kjo nuk është një Nuk është një gjë që mundemi për shembull me parashiku. Kjo është e paparashikueshme. Mirë po, femrat që priken me kancer gjirit, po ashtu dhe gjithë pacient që priket me kancer, nuk është më kur si më parë. Nuk është. Ai ka thyrje shpirtërore, fizike, emocionale. Po është më e fortë. Nonën, fizike, do me thonë, ato gjera tjera që kthehen e krejt, nonë shpirtrore jenë ato që gjithmonë ajo është kur, qka tek, qka do të bëhet. Mirë po, mundohem gjithmonë me gjithë një dritë në fund të tunelit, edhe mi adonë bonë. Bravo. Se jeta është e shkurtër, jetën e kemë vërat edhe njëherë jetuhet. Lutem gjitha gratë që janë të prekura me kancer gjirit, gjithmonë të luftojnë, sepse me u dërzua shumë letë. Dërzimi është e fundit. Pika ma kulminante, gjithë ti rrugtimi gjatë, gjithë kësoj jotë letë, jotë zakonshme të themi, është optimizmi, vullneti dhe morali i lartë. Saktësisht. Optimizmi gjithmonë me qenë një vetë naltë. Për asyë se, për shembull, një fjallë e urtë që thëtë fjallë e menqër, betejen e kem fitu për luftën jo. Ne duhet të fitojmë edhe betejen edhe luftën. Edhe këti ke qenë një luftëtare shumë e zonja, edhe ja ke dalë edhe je një shembull i mirë se si pavarësisht që je sfiduar 3 herë, që vetëm me e thonë, vetëm me e tregu është gogja e rëndë, me gjithatë asë një herë nuk je dorzu, edhe ke qenë shumë e fortë edhe po vazhdojnë me bo thirje që këtë ta bëjnë të gjitha gratë, edhe jo vetëm gratë, kanceri është një smundje që prik se cilin organ të trupit njeriut edhe se cilin person edhe kur se dim cili është i radhës. Rëndësishme është që të besojmë njëjtë si shke besu ti edhe mja dalë njëjtë si që ke dalë ti. Unë e di që nuk është njën shumë e mirë me u rikthyr në këtë kohë, me gjithatë unë po mendoj që për mes ti emisioni do t'japim shumë forcë edhe do të hapim syte, do të tregojmë atë dritën në fund tunelit që e the edhe vetë për shumë kanë që i ka humbur shpresat, se janë disa ditë rana gjatë përballjes me këtë smund ku edhe qan, ku edhe i humb pak shpresat, po me gjithat je shembulli konkret që pavarësisht këtyne, je sot këtu ku je, se ditë të tila ku ke qajt e ku ke mendu që është shumë, ke pas edhe ti me siguri. Po, kom pas, do të thonë ato momentet e dëshprimit të madhë, momentet që ndoshta ndonjëherë nuk kom ditë që thojnë e fjolla, ka t'i amboj, në ato momentet ma të ronda, ndoshta
më ka kujtu kongë të vjetra popullore qytetare që kemi pas për para kongë tona që kemi rritna. Edhe më ka ndronë tërmen 2-3 kongë për shemëllë, kom fillu me këndu. Me zotuar, me këndu kapak kapak, edhe mja hjek vetit ato akumulimin e energjis, dëshprimit e energjis, them negative jo, negative se negative, sot lidhë me energji negative, që është ma ke që kemi punë. Nga njerë është në të një kongë mirë, apo vole mirë, apo diçka, njëri mundet edhe një kërcim vogël me bo për shamët, për njëri u do të me disponu vetën, me gjetat pike në energjis ku mund të rikëthesh. Qështë e njën vetën pak ma superiore, ma ndej, pak ma lehtë e kalon, po gjdo moment jetës kur nuk do të me këqyrë vetëm atë pike në ardhë. Do të me këqyrë gjithmonë, andej ka hecën për para, ka vazhdojnë për para. Lutem që gjitha grotë me kancer që janë për tjera, gjithmonë të kenë sukses, të kenë shërim. Ndërgjecimi i grove, i femrave, i vojzave, do të tjetër se edukim shëndetësor për neve, për asyë se sa më herët kopet stadit e parë atërshme të sëmundjes, aq më mirë është trajtimi shërimi. Ma edhe më letë, edhe kosto ka më pak. Kosto e më letë, edhe prognoza e sëmundjes është ma e letë. Do me thonë pacientë e kalon më letë, edhe nuk vjen diri të ndërlikimet e më të ishme kështo. Unë, Ministria Shëndetësisë do të ashtoj bugjetin për onkologi. Për asyë se neve kjo sëmundje na përcjell ton jetën na përcjell ballafaqueme me të, me analiza, me gjithmonë një proces i sipër. Mirë po, fatmirësisht, ato që kanë kalu për herën e parë, që s'kanë mund delikime krejt, është suksesi më i madh që ai nuk përshkruhet me fjalë. Prandaj ndërgjecimi ka shumë rëndësi, kontrollat e rregullta, ekzaminimi i vetgjirit, stigma, tani stigma është shumë e rëndë tani në Kosovë, stigma të hiqet, të biseduohet me njerëz, nuk është tort me postë në sëmundje, jo me mshef, po unë kom qef edhe në ndërkohë për shamë me fol, me gjdo gru ose gjdo për shamë me dhonë këshila, qatë sa dhjunë, qatë që ka munduhem, e jo më marë keq për shamë ose diqka, po jo me hapër për kejt, për me fol, për asyë se kjo në lecën njëve. Edhe... Për fund, dhe jemi në minutat e fundin, zonja Shahe, në kësha dashtë, sepse e përqut një mesaj shumë të mirë, për komplet rrëfimit, por edhe këto në fund, kur e tregut këtë forcën e mbrendshme që e keni gjithë në mënyrat të ndryshme. Për fund, kisha pas qef shumë i u drejtu gjithë familjareve që ka në shtëpit e tyre, motrat, grat, nanat e tyre që po përbalen me kancerin e gjirit. Qka është rëndësishme tek bashkëveprimi i familjarve me grat që përbalen me kancerin e gjirit, sepse nga njëherë duhet edhe të dim se si të ju gjindemi në momentet caktu, nëse e keni edhe është ajo momenti ju i mirë, kemi të gjithë kërës jemi mirë me disponim, najherë na vynë pa koha jonë. Qka është rëndësishme që familjarë të bëjnë karshi gjithasaj për krajes morale të zonjat që po përbalen me kancerin e gjirit? Familjarë që kam pacientin me kancer në shtëpe, e dim që është mjaftë e rëndë, mjaftë e vështirë për ta. Mirë po, pa për krajen familjare një pacient me kancer, pa për krajen e shëqërisë, pa për krajen e të afërmëve, është shumë vështirë veç e vetëm me isë në të rrugën që është një afteron dhe vështirë, që është se të tuj me gjimba. Përkroja familjore ndikon shumë, përkroja morale ndikon shumë, përkroja edhe kur të shtona financiare, përshamë, se patë këtësishë në Kosovë, është kjo shumë e kushtushme, nuk është vetë diçka që e kalojnë përshamë për 2-3 mujë ditë dhe kryhet kjo punë. Kërkon gjithmonë mu përbohë me të, e ndime familjarëve dhe pacientëve, në gjitha aspekt familjarë të ndihmojnë, është pacientës shumë akrenarë, shumë ma imbushon,
Edhe kjo është një gjë shumë e mirë për arsye se t'japim vullnet për jetë. E vullneti më i madh bëran nga zemrat tona, nga shpirti jonë, edhe duhet mendja me sundu trupin. Për arsye se me anë të mendjes na e sundojmë trupin mos me u dërzu. As në anën psiqike, as në anën fizike. Kjo është, duhet të arrinë deri në finale. Po, deri sa Zotit i den punkt e veta, na aty nuk e dim kërkosh. Mirë po, unë jam procesës i për tash, edhe për herën e tretë, ende, du më thonë, deri në shkort, e kam këtë terapinë me vazhdu, se 3 mm është zvoglu qeliza, 2 metastaze që i kam, është një sukses. Jo, ndërsa që pritëm, po sa do kuda, është sukses e me ndojë me në termën me vazhdu. Por, Ministria Shëndetësisë, institucionet, duhet me në ndimu shumë për me qenjen tonë, me në siguru barnat. Barnat është me rëndësi shumë për neve, sa tu i kemi etike. Po ashtu, kisha desh me cekë, ndështa po folë dhe në më të krejtë grave, s'ma marë për keqë kërkosh, po është doshtë Ministria Shëndetësisë ta kishë pas një fond veçanë, për shumë për sigurimin e perikave dhe protesave dhe brusave për gratë të prekura me kancergjirit, sepse shtetet tjera çdo 2 vjet apo 3 vjet ja sigurojnë shtetet protezat e gjirit. Megjithëse her pas here ka pas disa donacione, por nuk është mjaftueshme, çdo herë do duhet të ishte një buxhet i veçantë, me duke marrë parasysh që edhe këtë vit për dallim prej viteve tjera diku 3-5% kemi një rritje të rasteve me kancer të gjinit. Domethënë po shkon duke u rrit dhe jo duke u paksuar fatkeqësisht, kështu që do duhet mendojë mirë. Unë të falenderoj zonja Shahe shumë që na ke pritë në shtëpinë tënde edhe që ke ndarë me neve rrëfimin tënd. Jo të letë, por që brenda ti ka aq shumë dritë, aq shumë shpresë, sa që me të vërtet do tjetë një prej zërave që do të rinjallë aq shpresën që nështë atë shumë gra ka humbër dhe rritash. Të gjithë të jemi të forta, të gjithë të ecëm me optimizëm, me durim, me morat, natë edhe më vëllnet. Për asy se sa ma të forta që jemi, do t'ja dalim. Po që në shëndet të gjitha, një rëj gjithave shërim të shpejt, shërim të mirë, shëndet, edhe t'i kënë të gjitha të mira të kësoj bute. Falinderit, shëndet paq edhe ti, gëzof çdo herë shëndet me vajzat tua, e sa më shpejt të largohesh nga gjitha këto medikamente dhe të shijosh jetën bashkë me vajzat të cilat tashme janë rritë dhe janë basi shoqe për ty, edhe shumë shpejt ndoshta edhe përjeton ndjenjen e të qenurit edhe gjyshe, sepse këte që ka qenë një prej andrave tua më të mëdha dhe me këtë forë e energji që ke, une po besoj fuqishëm që shumë shpejt do t'jeni një familje shumë e madhe, bashkë me një pa e mbesa e me vajzat tu e bashkë me bashortin. Në goja, faleminderit shumë. Faleminderit juve, zonja Shahe. Respekt, faleminderit shumë. Shëndet për juve. E falimderit edhe juve miqtë e emisionit Familja Jonë. Falimderit që çdo herë jeni besnik të portalit Familja Jonë dhe të emisionit Familja Jonë dhe çdo herë që na shkruani edhe jeni pjesë e jona, sepse kështu së bashku jemi familje më e madhe. Ju e dini që muajin tetor Familja Jonë ka shfrytzuar për të ngritur vetëdijsimin dhe ndërgjegjësimin rreth smundjes së kancerit të gjirit, duke ditur që botërisht edhe nga organizata botërore dhe kudo njihet si muaji i cili duhet të lobohet sa më shumë që vajzat e reja dhe gratë të kujdesen sa më shumë për shëndetin e gjirit. Nuk do të thotë që vetëm gjatë tetorit ju duhet kujdeseni për shëndetin e gjirit, siç thuhet edhe nga teoritë e mjekëve që tetori dhe vetëdijsimi për kancerin e gjirit nis me një tetor, por mbaron me 30 shtator të vitit tjetër, që nuk kupton që çdo ditë të vitit ju duhet keni kujdes dhe të bëni kontrola rutinore, të mos i neglizhoni asnjë nga simptomat që mund t'ju shfaqin ndryshimet rreth gjirit tuaj apo simptome tjera që tashmë po besoj edhe i dini falë edhe rrjeteve sociale dhe mediave dhe rasteve që keni dëgjuar. Por patjetër që familja jonë është një familje madhe dhe falë bashkëpunëtorëve të saj që çdo herë janë për krast kryesor dhe mundsojnë realizimin e emisioneve tona, siç kanë mundsuar edhe realizimin e këtij emisioni Mbijetova dje për të thosur sot, duke sjellur rrëfimin e 8 prej zonjave që me shumë sfida e vështërsi u përballen me kancerin e gjirit, por ja dalën.
është laboratori Biohit, laboratori cili gjendet në Pej, në Deçan, në Gjakov, shumë shpejt edhe në Mitrovica, në Prishtinë, një laboratori cili bën analiza biokimike, mikrobiologjike, hematologjike e histopatologjike dhe patjetër që ka edhe vizita specialistike nga elita e mjekëve të vendit tonë që punojnë në për të gjitha qendrat e laboratorit të poliklinikës Biohit. Është laboratori shëndeti në Gjakov, një prej laboratoreve me një traditë të vjetër që nga vitin 1994, një laborator biokimik hematologjik I cili për banorët e Gjakoves jep siguri dhe besim ndër vite ku qytetarët e Gjakoves, rrethinës e Gjakoves dhe tutje nuk ka nevojë të marrin shërbimet të tilla që I bëhen në laboratorin shëndetit sepse të gjitha janë të besueshme dhe të punuara nga staf profesionistë e teknologji moderne. Agaj Medical janë vëllezrit Agaj, ata të cilët filluan nga Deçani për të përshkuar rrugtimin e tyre në Prishtinë dhe tutje në mbar Kosovën me shërbime të shumta qoftë në ordinancat dhe tyre apo edhe shërbime shtëpiake në nivel të Kosovës. Ata janë aty ku ju keni nevojë. Çdo herë 24 orë në 7 ditë Agaj Medical kanë shërbime shtëpiake. Një ndër shërbimet më të rëndësishme që vlen të theksohet është asistenca për pacientin qoftë në klinikat që është I hospitalizuar apo qoftë edhe në shtëpitë tuaja e dërgojnë stafin e tyre për të kujdesur në suaza ditore gjatë gjithë javës për pacientët të cilët nuk ka kusht të kujdeset për ta. Laboratori dhe Poliklinika Ndriçimi, një laborator biokimik, hematologjik, imunologjik, mikrobiologjik, po ashtu bën edhe analizat apo antitrupat për COVID-19 e është më rëndësi me cek që kanë edhe mjek familjar, pediatr, ginekolog, orëllë dhe ortoped. Laboratori dhe Poliklinika Ndriçimi në Pej ka këto shërbime tash e sa vite për qytetarët e Pejës dhe është një prej laboratoreve dhe klinikave të besueshme të kësaj komune. Është naturaterapi, suplemente të cilat gjithmonë janë të punuara me shumë kujdes e përgjegjësi profesionale për përmirësimin dhe mirëmbajtjen e shëndetit. Ne do të ndalemi te kurkumini I lëngshëm, një prej produkteve që naturaterapi përveç në Maqedoni ka sjellur tashmë edhe në Kosovë dhe Shqipëri. Dyqanin e naturaterapi e gjeni në Ulpian në Prishtinë, ndërsa kurkuminin e lëngshëm mund edhe ta porositni përmes faqeve të tyre online. Kurkumini I lëngshëm përdoret për dhimbje të ndryshme, inflamacione të ndryshme, por çka është më rëndësishmja që vlen të theksohet, kurkumini I lëngshëm rekomandohet nga profesionistët shëndetësor edhe për parandalimin e smundjeve malinje. Duke marrë parasysh që është një produkt bio 100%, preferohet që kurkuminin e lëngshëm ta përdorim të gjithë me rekomandimin e mjekut dhe me sasinë që mjeku ju tregon. Është një produkt pa kimikate të shtuara, komplet bio dhe I prodhuar vetëm nga natura terapi që gjeni edhe në Kosovë. Dhe është buka tonos, për gjithë ata të cilët ja din rëndësin vlerës të ushqyerit shëndetshëm, buka tonos ofron të gjitha këto tipare. Një bukë që prodhohet pa mill, por punohet direkt nga kokra e grurit me 7 shije të ndryshme e shëndetshme dhe shumë rëndësi sidomos për persona diabetik, por jo vetëm, mund ta përdorin edhe fëmijët edhe të gjitha moshat. Buka tonos gjendet pothuajse në disa prej marketeve tashmë edhe në Kosovë. Ju mund të hyni edhe në faqen e tyre në Facebook dhe Instagram buka tonos dhe të shikoni përmbajtjet e kësaj buke dhe pse me të vërtetë ja vlen dhe rekomandohet që të konsumoni këtë bukë për një jetë sa më të shëndetshme. Pa tjetër që e kemi në fund rubriken tonë të rregull të këshillave, ku kemi mjek të fushave të ndryshme. Është doktoresha Emina Devolli, disha e cila do të na flasi për prebraj terapin dhe jo vetëm, për radioterapin të cilën të gjithë personat me smundje malinje pothuaj se shumica për tyre e marrin këtë shërbim dhe doktoresha Emina do të na tregojë në detaje të shkurta rëndësinë dhe aplikimin e kësaj terapie. Unë ju falenderoj të gjithëve mi që jeni çdo herë me emisionin Familja Jonë, përveç bashkëpunëtorëve të mi të cilët çdo herë janë pranë Familja Jonë, janë stafi teknik ata që e mundsojnë që ky emision të realizohet, sepse pa ta as unë dhe as personazhet dhe rrëfimet e tyre nuk do të mund t'i sjellim në televizionin kanal gjetë. Është Deurit Shaljani, është Recep Gashi dhe tri mëftarët të cilët janë ekipa e emisionit Familja Jonë çdo herë të gatshëm për të punuar dhe për të sjellë sa më afër jush këto rrëfime të cilat me të vërtetë janë një energji e madhe në këtë muaj të torë ku lëbohet dhe thirret për shëndetin e kancerit dhe për shëndetin e gjirit në përgjithësi dhe për
parandalimin e kancerit të gjirit. Mirë mbeqi dhe takohemi prapë me rrëfimin ton të fundit. Radioterapia është disiplinë mjekësore e cila merret me trajtimin e smundjeve maligne me rrezatim. Mund të themi se diku rreth 70% e pacientëve që diagnostikohen me smundje maligne kanë nevojë për trajtimin me rrezatim. Radioterapia ndahet në terapinë e jashtme apo teleradioterapinë ku burimi i rrezatimit gjendet larg nga pacienti, diku 80 deri 100 cm dhe në radioterapinë e brendshme apo prahiterapinë. Prahiterapia përdoret për mjekimin e tumoreve të organeve gjinitale femërore, e cila është një ndër karcinomat më të shpeshta pas kancerit të gjirit, edhe pse ky është muaji e dini vetë disus për kancerin e gjirit, është e radhës të flasim diçka edhe për metodën e trajtimit të qafes së mitrës, së mitrës si dhe të pra organeve gjinitale femërore. Brahiterapia, si bëhet, mund të bëhet me aplikimin e burimeve radioaktive në formë të telave ose gjilpërave direkt në tumor, që quhet brahiterapia intersticiale. Kjo aplikohet te kanceri i gjirit, te kanceri i prostatës e tjera, si dhe brahiterapia intrakavitare, e cila aplikohet te kanceri i mitrës, qafes së mitrës dhe vaginës. Me brahiterapi ne kemi fillu me aplikim prej janarit të këti viti, ku mund të themi se kemi mjaft raste, ku kanë qenë prej janarit deri sot diku mbi 100 raste dhe janë bërë diku 74 aplikime. Radioterapia duhet ceki se mundet me qenë kurative, pra që ka për qëllim shërimin e pacientit, dhe paliative, e cila ka për qëllim me lehtësu simptomet e pacientit, cila simptome, pra kur smundja diagnostikohet në stadin avansuar dhe jep metastaza, atëherë ne i rrezatojmë ato pjesë, për shembull nëse ka metastaza në kocka, atëherë aplikojmë radioterapinë paliative për me qetësu dhimbjen, ku aplikohet 1 ditë, 5 ditë ose 10 ditë. Brahiterapia aplikohet te rastet me kancer të qafes së mitrës, me kancer të mitrës dhe kancer të vaginës, aplikohet 1 herë në javë, mbarësisht nga stadi i smundjes, nga tipi histopatologjik i tumorit, si dhe nga gjendja e përgjithshme e pacientit, atëherë përcaktohen sa seansa ka mu apliku, 3, 4 apo më tepër seansa. Prahiterapia aplikohet pas intervenimit kirurgjik, pra pas largimit të mitrës, e cila ka për qëllim shkatrimin e qelizave kanceroze, pra ta ceki se si radioterapia, si brahiterapia janë terapi lokale, pra veprojnë vetëm në vendin ku ka qenë tumori, e mirë e kësaj metode, pra brahiterapis, është se mund të aplikohen dozat e larta duke mos i dëmtuar organet për rreth, në këtë rast vezikën urinare dhe rektumin. Po ashtu kena brahiterapin të rastet inoperabile. Çka do thot inoperabile? Jo, në rastet kur pacientet diagnostikohen në stadin avansuar dhe nuk mund të operohen, dhe në këto raste kombinohet me rrezatimin e jashtëm, ku zakonisht aplikohet së pari rrezatimi i jashtëm, ku pacientin varësisht prej stadit të smundjes aplikohen 25 deri 28 rrezatime, aplikohen çdo ditë përveç të shtunden dhe të diellen. Pse nuk aplikohen këto 2 ditë? Arsyeja është se gjatë rrezatimit, përveç që shkatruhen qelizat kanceroze, shkatruhen edhe qelizat normale. Mirë po, aftësia e regjenerimit të qelizave normale është shumë më e shpejtë, kështu që të shtunden dhe të diellin i jepim afat, pra qelizave normale të regjenerohen. Dhe pastaj, pas aplikimit të rrezatimit të jashtëm, aplikojmë pra të rastet inoperabile që e ceka, aplikohet brahiterapia dhe kështu që pacienti ka shumë shansat të mdhaja që të shërohet. Pra edhe rastet inoperabile, pra kanë mundësit në madhe të shërohen nëse aplikohen këto dy metoda të rrezatimit. Po ashtu mund të aplikohet edhe të rastet kur kemi gjakderdhje, pra të kur ka recidiv të smundjes, recidiv do thot kur ka arë të përsëritja e smundjes, atëre aplikojmë këtë metodë për ndaljen e gjakderdhjes.
Familja Jonë mundësohet nga Laboratori Biohit, Agaj Medical, Laboratori Shëndetje në Gjakov, Natura Terapi, Laboratori dhe Poliklinika Ndriçimi, Buka, Tonus dhe Qumshtoria Vita. Laboratori dhe Poliklinika Biohit. Çdo ditë më afër jush. P. Gjakov, Deçan, Mitrovice, Prishtinë. Laboratori dhe Poliklinika Biohit. Vizita specialistike nga mjeku familjar dhe mjek të fushave tjera. Shërbime shëndetësore shtëpiake, asistence përgjithshme në shtëpi dhe spitale, monitorimi pacientit 24 orë në 7 ditë, marrja e mostrave për analiza në shtëpi tuaja, dhënia terapisë dhe transporti pacientve e shumë shërbime tjera. Agaj Medical, kompania mjekësore e shtrirë në gjithë territorin e Kosovës. Kërkesat tuaja janë obligimi ynë. Na kontaktoni në 049-803-350. Agaj Medical. Numri më i madh i sëmundjeve janë si pasojë inflamacioneve kronike në trup. Kurkumini është i provuar klinikisht, antiinflamatori më i fuqishëm natyral i cili eliminon dhimbjet dhe inflamacionet dhe mund të parandaloj formimin dhe rritjen e kancerit. Kurkumini ekstrakt, formulë inovative lëngshme me biberin për absorbim më të mirë dhe veprim 10 herë më të fuqishëm për qetësimin e dhimbjeve dhe inflamacionit. Laboratori dhe Poliklinika Ndriçimi, Laborator Biokimik Hematologjik, Mikrobiologjik, si dhe vizita specialistike. Të ushqyerit të shëndetshëm tek personat me diabet mund të jetë një sfidë e përditshme për shkak se duhet hequr dorë nga shumë lloje të ushqimeve për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak. Fal teknologjisë së patentuar dhe recetës unike të bukës Tonus, personat me diabet mund të shijojnë bukë aromatike dhe të shëndetshme çdo ditë. Buka Tonus nuk përmban miell, por vetëm 100% drithëra të plotë. Është buka e vetme në treg, e cila përgatitet nga kokrat e plota të grurit të mbirë. Buka Tonus përmban oligoelemente, të cilat ndihmojnë në mbrojtjen dhe përmirësimin e shëndetit. Përmban sasi të mëdha hekuri, kalciumi, acidi folik, vitamin B dhe magnez, të cilat janë shumë të rëndësishme në metabolizmin e sheqerit. Përmban dhe vitamin E, i cili është një antioksidant i fuqishëm dhe thelbësor për shëndetin e lëkurës dhe ngadalësimin e plakjes. Buka Tonus është e pasur me fibra dhe proteina, andaj është superiore ndaj bukëve të rafinuara, të përpunuara, siç është buka e bardhë dhe shumë lloje tjera të bukëve të cilat janë të dëmshme për personat me diabet. Me bukën Tonus, ju do të shijoni vaktin tuaj të preferuar, duke jetuar shëndetshëm çdo ditë. Hej, apo do një msafir? Lëshoj e veç pak venin. E ke veç pak qatë gotë? Largo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketë e mjelitësh. Me safiri që nuk mungon kurë.